Dinamo ka prezentuar stafin e ridrejtues pas largimit të trenjerit kamarata dhe ndimësit të ti të Apollonia. Si që dijet në kryet e nëndecës, ka ardhur Francesco Moriero, ish futbolisti i interit i specializuar në trajnim dhe ndimësi Fabricio Micoli, një ish futbolisti një orë në seria atë deri në vitin 2014. Fjodimisht në prezentimin e stafit të ri, foli presidenti i Dinamos, Marco Pontrelli. Jo, trovatu Pretendojmë që me trenerin e ri të kalojmë në një nivel tjetër kualitetit dhe cilësie. Duam të japim dinamos, një zgjim të fuqishëm. Këta zotrin që janë këtu, kanë vërsuar më shumë misin. Ndërko të rënjëri më rjero është prejurë se në Shqipëri dhe të dinamo nuk ka ardhur për para. Jo, qdo gjë është paraja. ja. Ka mardur këtu më parë për të parë një velin se si luajnë disa lojtarë. Objektivit ju në primarë është që të vazhdojmë me këto rezultate. O thash djemëve në stërvitje se duhet të punojmë qdo ditë për të fituar. Gjëja më rëndësishme është të shkruajmë historinë. Sa ka ishpërndimës si në Fabrisja Mikoli, do të jetë eksperiencë e parë si tre njërë profesionistë. Öshtë për me kësa e diciamo, la prima vera esperienza. Êshtë përvoja i me parë si trener, nuk kam patur eksperienza një dali pavarësish se drejtoja akademin time, erda në Shqipëri për të punuar me Morieron, sepse e kam ikë. I gjithë stafi i ri është se synimi është në gjithje Dinamos në Super League sezonin e arshëm, ndërsa aktualisht në ndecë e renditet e parë në kategorinë e parë grupi A me 20 pikë, katër më shumë se Borelli i vendit e dytë.